Gazi, edhe era ishte me temperaturë sot. Unë lutem dhe shpall ty edhe erën pa temperaturë. Në emër të Jezus Krishtit, unë kryqëzoj dhe mbërthej frymën e temperaturës dhe të rras nga froni shërim total dhe 100% të temperaturës në emrin e Jezus Krishtit. Mirëmëngjes, shpresa. Mirëmëngjes, Antoneta. Rinjallja, në Krishtin e shërimit, mbërthe çdo temperaturë, çdo shqetësim, çdo dhimbje koke, çdo gjë që të shqetëson, mbërtheje në Krisht dhe thirr nga froni shërim, shërim. Merr vetë kontroll, lutu për vetë kontroll. Vetë kontrolli, kur Perëndia na jep vetë kontroll, ne ndihmojmë vetën tonë. Mirëmëngjes, shpresa. Unë lutem për Bariamin dhe shpall shërim total total të sekrecioneve dhe i shpall të thara që nga zanafila të çdo infeksioni. Në emrin e Jezus Krishtit e mbërthej këtë infeksion në kryq dhe nga froni thras shërimin total 100%. Në emrin e Jezus Krishtit. Ne kemi autoritet të mbërthejmë në kryq ashtu si Jezusi i mbërtheu çdo sëmundje. Çdo sëmundje. Ju do të vini duart mbi të sëmurë, thot fjala dhe ata do të shërohen. Brian, është djalë. Okay, e shpall Brianin të shëruar në emër të Jezus Krishtit. Çdo infeksion le të thahet në emrin e Jezus Krishtit për Brianin dhe Briani është i shëruar sot. Dhe që nga zanafilla, infeksioni është i tharë, sepse Krishti jeton, sepse Krishti është në ringjallje. Mirëmëngjes Manushaqe. Ka fuqi në gjakun e Krishtit, ka fuqi që në të ecim në frymë dhe të fitojmë, jemi më shumë se fitimtarë. Ndoshta mishi jo në shidobër, por fryma jo. Fryma, njeriu i ri, në Krishtin nuk është i dobët. Prandaj ne jemi rilindur dhe jemi në Krishtin, jemi një krijesë e re. Çdo moment që jetoj.
Krishti ka pjesë tek unë. Krishti thuaj, Krishti ka pjesë tek unë. Gjaku Krishtit vjen dhe zvendëson çdo mungesë që është në gjakun tim. Perëndia më ka dhënë autoritet të shkel mbi gjarprinë dhe akrepa dhe nuk do të më lëndojë. Sepse Jezusi është i gjallë dhe unë jam ullur bashkë me të në ringjallje. Dhe ringjallë sot në shëndetë mirë, ringjallë sot çdo gjë që më ndërtonë. Në shoqërinë e muzikës e këngës nuk vallohen rrepa. Mirëmëngjesi të gjithëve, Beta Selimaj, mirëmëngjesi Mirjande, Sherife, e të gjithë. Uroj që t'jini mirë dhe që Zoti t'u bekoj ditën sot. Bekime Flora. Bekime Lirie, Lindita, Zoti ju bekoft të gjithve. Mirë mëngjesi Bia Perëndis. Dhe sot ishte
Olta, do dilte era, po era ishte e pamundur sepse kishte temperaturë dhe do la unë. Ndoshta unë s'kam përgatitur gjë, po Zoti gjithmonë ka për të thënë. Dhe Zoti thotë mos u shqetëso se çfarë do të thuash, sepse unë do të aftësoj që ti të flasësh. Atëherë unë do të lexoj nga libri i Autoriteti Besimtarit. Nga Autoriteti i Besimtarit. Sepse libri Autoriteti i Besimtarit është një libër shumë shumë i mirë që fletë se si ne duhet ta përdorim autoritetin. Përshëndetje Genti. Dhe unë do lexoj ku flet autoritetet mbi frymrat demonike dhe jo mbi vullnetet e njerëzve. Amen. Bekime bia e Perëndisë, Zotit bekoft. Dëgjojmë? Sepse thotë që më vjen zëri i ulët. Po tani? Dëgjojmë tani? Mund të më shkruaj dikush që nëse dëgjojmë që të vazhdoj. Ok. Ndoshta ja kisha fikur telefonin. Dhe do të lexoj autoritetet mbi frymrat demonike dhe jo mbi vullnetet e njerëzve. Dhe autori shkruan, megjithëse ne kemi autoritet mbi frymrat demonike, ne nuk kemi autoritet mbi njerëzit apo vullnetet e tyre. Shpesh herë ne gabojmë duke menduar të kundërtën. Ne kemi autoritet mbi demonët dhe mund t'i mbajmë ata nën kontroll për sa i përket jetëve tona. Apo jetëve të antarëve të familjeve tona. Por ne nuk mund t'i mbajmë ata gjithmonë nën kontroll. Përsa i përket jetëve të personave të tjerë, sepse këtu luan në rol edhe vullneti yt personal. Po, Flora. Shumë vite më parë, unë mbaja një takim në Oklahoma, dhe ndërsa po i shërbeja të sëmurve të dalë për para për shërim, pata një ndjenjë të brëndshme për shkak të një dëshmije të brëndshme, e dija që dikush në atë resht kishte një demon brënda ti. Tani, kjo nuk do të thotë se ai ishte i pushtuar nga djalli. Pushtimi është diçka krejt tjetër. Të pushtohesh do të thotë të jesh i zotëruar plotësisht në frymë, shpirt dhe trup. Në trupin tënd është e mundshme të kesh një demon edhe pa qenë i pushtuar prej ti. Unë pash rreth e rrotull kur një njeri u ngrit dhe qëndroi 4 veta larg meje. E dija se demoni ishte në te. Duhet të kuptosh që me gjithë se djalli i di disa të thonë se çfarë po mendon. Këtë gjë ata nuk e bëjnë me anë të fuqisë të Perëndisë. Për para se a i njeri të dilte para meje, mendova me vete, se do ta dëboja atë gjë prej ti. Nuk thash asgjë me zë të lartë, vetëm e mendova.
Kur ai doli në krye për para se unë të thosha këtë gjë, ai foli i pari. Demoni foli në përmjet ti me një kuisje të lartë, që dukej si kur i dilte nga hundët. Nuk mund të më dëbosh. Nuk mund të më dëbosh. Ti nuk mund të më dëbosh. Përshëndetje Ismete. Unë i thash, po, në emër të Jezusit unë mundem. Ai mu përgjigj, jo, ti nuk mundesh. Ky njeri dëshiron që unë të qëndroj. Në qoftë se ai dëshiron që unë të qëndroj, atëherë unë mund të qëndroj. Këtë drejt, ju përgjigja dhe shkova me lutje. Frymërat fetare. Disa ditë më vonë e pash po atë njeri në rrugë. E ndalova dhe fillova të bisedoj me të. Ai nuk ishte i çmendur, i kishte të gjitha aftësitë mendore. Ndërsa fola me të, zbulova se çfarë lloj fryme kishte. Ai kishte një frymë fetare. Njerëzit duhet ta dinë se ka frymëra të tilla. Ato i bëjnë njerëzit që të veprojnë në mënyrë shumë fetare. Madje ky person kishte tre frymëra të liga brenda tij. Ai besonte në një përzierje të Biblës me disa fe lindore. Ai në të vërtet anonte më tepër nga fetë lindore, pra nuk ishte i themeluar në Krishtin. Ti ishte një me Krishtin, por ishte un fola me të në lidhje me këtë dhe i thash, këto besime nuk janë në përputhje me shkrimet. Ato nuk janë në përputhje me dhjatën e re. Biblike apo jo biblike, më përgjigj ai. Mua kështu më pëlqen dhe kështu do të vazhdoj të jem. Në qoftë se ndonjëherë do të dëshirosh që t'i heqësh qafe, ata demoni thash, eja dhe më tako. Kjo është ajo që më pëlqen, u përgjigj. Vullneti i lirët triumfon. Kur njerëzit e duan një gjë të tillë, mund të largohesh dhe t'i lësh në atë gjë. Në qoftë se njerëzit duan të jetojnë në mëkat, ata munden. Në qoftë se dëshirojnë të jenë të lirë, mund të jenë të lirë. Mund të jenë të lirë. As Jezusi dhe as kush tjetër nuk mund t'i çlirojë nëse ata nuk zgjedhin të ndryshojnë vetë. Nuk mund të sillesh rreth e rrotull duke ushtruar pa dallim autoritetet mbi djallin në jetën e dikujt tjetër. Do me thënë, kur ti kërkon një çlirim, përshëndetje Vjollca, kur ti kërkon një çlirim, nëse ti nuk je e bindur dhe e do atë çlirim, nuk mund të ketë autoritet të një besimtar që të largoj, do me thënë, një frym demonike. Nëse ti e pranon, atëherë çlirimi vjen. Por jo gjithmonë, do me thënë, unë kam autoritet mbi vullnetin e njeriut. Unë kam autoritet mbi djallin, por nëse vullneti njeriut e kërkon të ambaj diçka, unë nuk mund të çliroj një njeri nëse vullneti nuk i njeriut nuk e kërkon atë gjë, nuk e kërkon çlirimin, nuk e kërkon pendimin. Ndërsa kur njerëzit kërkojnë ndihmë, kjo është tjetër gjë, kur vërtet kërkojnë ndihmë. Shpesh herë është e çuditshme që edhe njerëz të mbushur me frymën e shenjtë nuk duan ndihmë. Në vitin 54 predikova për herë të parë në shtetin e Oregonit.
Unë fillova të djelen në mbrëmje duke predikuar një mesaj ungjillëzimi. Në mbrëmjen e së hënës predikova mbi besimin dhe lajmërova se do të kishte një shërbes shërbimi të martë në mbrëmje. Ato ditë unë i vendosa njerëzit në të njëjtin resht, pavarësisht nëse vinin për shpëtim pa gëzim me frymën e shenjtë, apo shërim, i shërbeja të gjithve me radhë një e nga një. Unë u afrova tek një grua. Pranë saj ishte dhe një burrë i vetmi që fliste. Ajo kur nuk thoshte gjë. Mund ta kuptoja që nga pamja se ajo nuk ishte në rregull mendërisht. Burri tha se gruaja e tij ishte shumë nervoze dhe se për disa kohë kishte qenë në një institucion mendor. Më lejoni t'ju tregoj diçka këtu, thot autori. Autoriteti frymëror për një person tjetër nuk mund të ushtrohet me mendjen tënde. Ti duhet të kesh manifestimin e frymës së shenjtë. Kjo është arsyeja se pse shumë njerëz dështojnë. Pra, që ne të ndërhyjmë, të ndërmjetësojmë në një çlirim, ne duhet jemi 100% në Krishtin, 100% në frymë. Sepse neve me forcën tonë nuk bëjmë asgjë, por me forcën, siç thuhet në Bibël, me forcën dhe fuqinë e Perëndisë, ne ndërmjetësojmë në një çlirim. Pa patur një fjalë njohurie, dallimin e frymrave, apo nxitjen e frymës shenjtë. Kur Jezusi më foli një herë për djallin, demonët dhe pushtimin demonik, ai përdori si shembull vajzën e pushtuar nga një frymë falli. Ajo e ndoqi palin dhe silan në për Filipi. Për shumë ditë me radhë, si pas veprave 16-18, duke thënë se këta njerës janë shërbëtor të Perëndis të shumë të lartë. Jezus i më pyeti, a e di arsyem se palin nuk e dëboj demonin që ditën e parë? Jo, u përgjigja, nuk e di. Kam vrarë mendjen më pas për këtë gjë. Pse pali një apostull, një njeri i Perëndis, njeri i autoritetit, nuk ushtroi autoritet mbi frymën e ligë që ditën e parë? Jezus i tha, a i duhej të priste për manifestimin e frymës së shenjtë. Pra a i duhet të priste për manifestimin e frymës shenjtë. Pra nda që të jesh vërtet një vegël në dorët Perëndis, duhet të jesh i mbushur dhe i manifestuar me atë zjarrin e fuqisë frymës shenjtë, me forcën dhe fuqinë e Perëndis. Jo me veten tënde. Jezusi tha, ai duhet të priste për manifestimin e frymës së shenjtë. Duhet të priste derisa fryma e shenjtë i jepte atij dallimin e frymrave. Prandaj duhet të lutesh që Zot më jep dituri dhe zbules. Dituri dhe zbules, dhe Zoti vjen e shkarkon frymën e tij tek ne dhe na jep dituri dhe zbules. Na jep edhe dallimin se si një njeri çfarë frymë ka. Nëse ka frymën e krenarisë, apo frymën e xhelozisë, apo frymën e rivalitetit, apo frymën e kurvërisë, Zoti t'i jep aftësinë, por kur ti ja kërkon në lutje. Zoti më jep dituri dhe zbules. Duhet të kuptosh se mund të ta dëbosh djallin çdo herë nga vetja apo shtëpia jote. Nëse një person nuk është në territorin tënd, ti ke autoritet. Nëse një person është në territorin tënd, ti ke autoritet mbi të. Pra ne kemi autoritet mbi familjen tonë, mbi fëmijët tonë, burrat tanë, nga gjithë familja. Ne kemi autoritet sepse është brenda territorit tonë. Por kur largohesh nga vendi ku ndodhet zotërimi yt, frymrat e liga kanë të drejtë të qëndrojnë aty sepse Satani është perëndia i kësaj bote.
Kjo është arsyeja. Prandaj duhet të ushtrosh autoritetin, duhet ta marrësh vërtet atë vajosjen e frymës shenjtë. Atë dallimin, domethënë që kur ti ndërmjetëson tek një person, fryma e shenjtë vjen dhe të jep aftësinë dhe të tregon atë dallimin se kush fryma është tek ai person. Dhe atë, vetëm atëherë ti mund të ndërmjetësosh edhe te të tjerët. Por çlirimi vjen gjithmonë kur një person, vërtet e ka e kërkon çlirimin. Prandaj ne kemi autoritet mbi frymra, po jo mbi vullnetet e njerëzve. Nëse dikush sot nuk dua unë ta le këtë mëkat, nuk mund të marr çlirimin. Por nëse vërtet kërkon që ta heqi këtë mëkat nga vetja, atëherë po mund ta marr çlirimin nga dikush tjetër. Pse palit ju desh të priste disa ditë para se të çliront vajzën e pushtuar nga demoni? Ai nuk e urdhëroi frymën që të largohej prej saj, qysh ditën e parë, që ajo filloi ta qysh ditën e parë që ajo filloi ta ndjek. Ai priti. Kur erdhi momenti i duhur, ai i foli frymës dhe ajo doli prej saj. Në momentin që vendosa duart mbi gruan, që kishte dalë përpara për shërim, nuk pash ndonjë frymë, por mora një fjalë njohurie. Në atë kohë dallimi i frymrave nuk vepronte në shërbesën time. Ndërsa fjala e njohurisë, po. Sapo vendosa duart mbi të, tërë jeta e saj mu shfaq para syve si në një ekran televiziv. E dija të tërë historinë, si është fryma e shenjtë. Vetëm kur vjen fryma e shenjtë të aftëson që ti mund të shofësh, do me thënë, çdo gjë që personi ka kaluar apo po kalon, apo se si është i zaptuar nga frymrat e këqija, vetëm kur vjen fryma e shenjtë. Nuk do t'i shërbej tani, i thashë burrit të saj. Çoje në zyrën e pastorit. Sa po të mbaroj takimi, do të marr edhe pastorin me vete dhe më pas do të flas me ju të dy. Kështu ai e mori tutje. Më pas pastori dhe unë shkuam në zyrën e tij. Atje mora vesh se bashkëshorti i saj, i asaj gruaje, ishte bashkëpunëtor në atë kish. Doja edhe pastorin këtu si dëshmimtar. I thash ati, ai do të të thotë se nuk më ka treguar asnjë fjalë për gruan tënde. Unë në këtë shtet nuk njoh njëri tjetër veç pastorit tënd. Ty dhe gruan tënde, nuk ju kam parë kur më parë. Do të të them tani se pse nuk i shërbeva gruas tënde në publik. Kur unë vendosa duart mbi të, e dija brënda meje se dhe mund të shikoja të gjithën në një qast se gruaja jote kishte dëgjuar një ungjillist që të thoshte se një herë ai kishte dëgjuar Zotin t'i fliste me zë të dëgjueshëm. Ajo filloi të kërkonte që Perëndia t'i fliste edhe asaj, gjithashtu me zë të dëgjueshëm. Ajo nuk arriti të kuptonte se ungjillisti nuk tha se ai po kërkonte që Perëndia t'i fliste atij me zë të dëgjueshëm. Ai nuk kërkoi që Zotit që ta bënte këtë gjë, ai vetëm po priste në Zotin. Kur ti fillon të kërkosh me zë të dëgjueshëm, djalli do të ujdis. Një gjë të tillë nuk duhet bërë, që ne të dëgjojmë zër, të kërkojmë që
që Zotit na flasë me gjë të dëgjueshëm. Kjo gruaja do me thënë kërkonte që ta dëgjonte Perëndin me zë, por kjo nuk është e mundur. Demonët vazhdova të thoja. Filluan të flasin. Ajo filloi të dëgjonte këto zëra dhe ato e luajtën mend. Pra nuk kishin nga Perëndia këto zëra që ajo mendonte se dëgjoheshin. Ti më the se kishte qenë në një institucion mendor një herë. Faktikisht ajo ka qenë aty dy herë apo jo? Kush të tregoi ty? Ju përgjigj burri. Zoti më tregoi, i thash. Ai më tregoi gjithashtu se ti e more gruan në një takim shërimi. Ungjillisti nuk mundi ta çliront e atë dhe tani ti je i zemëruar me të. Më pas unë pash në frym se ti e dërgove atë në takimin e një profeti. As ai nuk mundi ta çliront e. Tani ti je i zemëruar edhe me të. Unë ashtu si edhe ata të dy nuk do të isha në gjendje ta çliroja atë si rjedhim. Si rjedhim, ti do të zemëroheshe edhe me mua. Tani do të them se pse ata nuk e çliruan dot dhe se pse as unë nuk mund ta çliroj atë. Ajo nuk dëshiron që të çlirohet. E pra, kjo është kur vullneti njeriu nuk do në të vërtet të ndryshoj diçka. Sa do të lutem unë, apo sa do të lutet një tjetër, nëse unë dua të mbaj një mëkat, nuk mund të marrë shlirimin. Unë mund të marrë shlirimin vetëm kur unë të dua të ndryshoj. Tani do të them, se pse ata nuk e shliruan dot, dhe se pse as unë nuk mund të shliroj dot, ajo nuk dëshiron që të shlirohet. Dhe më thënë, ajo do të mbaj atë mëkat. Për aq kohë sa ajo dëshiron, ti dëgjoj ato zëra, ajo do t'i dëgjoj. Ajo donte, kishte dëshirë t'i dëgjonte ato zëra dhe ato e mbanin në robëri. Unë dua t'i dëgjoj ato zëra, u përgjigjë ajo. E di se dëshironi, thash. Dikush mund të thotë, por ndoshta ajo nuk e dinte se çfarë po thoshte. Në qoftë se ajo nuk e dinte, Zoti do të më kishte thënë. Unë gjithashtu do ta kisha ditur një gjë të tillë. Bibla thotë në lidhje me shërbesën e Jezusit se ai i dëboi frymrat me anë të fjalës së tij. Bibla gjithashtu thotë se ai i dëbonte ato me anë të frymës së shenjtë. Nuk ishte thjesht fjala e tij që fliste veç mas frymës Perëndis. Lexoni kapitullin e 12 të Mateut. Farisejnët po e akuzonin Jezusin se i dëbonte demonët me anë të Belzebubit, princit të demonëve. Jezusi u përgjigj, por në qoftë se i dëboj djajtë me ndimën e frymës së Perëndis, atëherë mbretëria e Perëndis ka ardhur në mes tuaj. Atëherë të lexojmë edhe diçka. Të gjejë diçka tjetër që mund të ndajmë. Ne shpallim të gjithë ata që janë me temperaturë, i shpallim sot pa temperaturë dhe në emër të Jezus Krishtit çdo gjuhë do të përulet. Çdo gjuhë temperature dhe çdo gjuhë dhimbje koke dhe çdo gjuhë infeksioni kudo që të qëndroj të thahet sot në emër të Jezus Krishtit. Çdo gjuhë brenda me
çdo moment që jetoj, sa ti ke pjesë të Nëse ne e kundështojmë, nëse e kundështojmë çdo gjë që na vjen kundra, ne kemi autoritetin ta kundështojmë. Dhe kur ne e kundështojmë, nuk e pranojmë, ajo e humbet, i ligu e humbet fuqinë. Prandaj çdo sëmundje dhe çdo temperaturë apo çdo dhimbje koke, ne kemi autoritet. Se Zoti thot, do të shkelni mbi gjarprin dhe akrepa dhe nuk do t'ju lëndojnë. Amen, amen Mirela. Po, është vërtet sepse ne kemi autoritet mbi djallin, por jo mbi vullnetet e njerëzve. Nëse një njeri kërkon të mbaj mëkatin, unë nuk mund të çliroj nga kjo gjë. Është bindja e personit nëse ndihmon veten e tij. Vetëm aty do të marrë dhe vetëm aty do të marrë shpërblimin dhe çlirimin. Kur ai bindet që unë nuk e dua më, e urrej me një urrejtje të përsosur. Ama nëse ti shkon njësh me mëkatin, Krishti nuk rri aty. Krishti nuk rri bashkë me mëkatin. Krishti e do vendin bosh. E do që neve ta mbërthejmë në kryq çdo kurvëri, çdo epsh, çdo urrejtje, çdo mëkat që ekziston. Çdo mëkat që ekziston, prandaj është vdekja dhe ringjallja. Të jemi të vdekur për çdo mëkat dhe të gjallë për Krishtin. Të vdekur për mëkat dhe të gjallë për Krishtin. Këtë do Zoti e do tempullin e ti bosh pa mëkate, që ai të vi këm kryqë dhe të ullet, të zotëroj. Prandaj mbërtheni çdo mëkat, çdo mosbesim, çdo mosbindje që pengon njohjen e Perëndis. Lërë ti mbërthejmë sot të gjitha në kryqë, dhe nga froni të kërkojmë ringjalljen, ringjalljen e çdo gjëje të mirë. Dhe të lexojmë tek Jakobi 1:5-6. Por, në qoftë se ndonjërit nga ju i mungon urtësia, le të kërkojë nga Perëndia që u jep të gjithëve pa kursim dhe pa qortuar, ati do t'i jepet. Nëse mua më mungon sot urtësia, nëse ty Mirela, ty Ismete, ty Elvira, ty Festime, ty Mimoza, nëse ty sot të mungon urtia, thot fjala, le të kërkoj nga Perëndia që u jep të gjithve pa kursim. Nëse ti s'ke urtësi sot, thuaj, Zot, mi jep urtësi. Mi jep urtësi në tënde. Unë e mbërthej në kryq që çdo zemërim apo çdo rebelim që është në zemrën time, unë e mbërthej sot në kryq dhe marr ringjalljen e urtësisë në zemrën time. Pra fjala ta jep mundësin që ti ta kërkosh. Zoti thot në fjallën e ti, kërko urtësi nëse nuk e ke. Por le të kërkoj me në besim pa dyshuar, sepse ai që dyshon i ngjan valës së detit, të cilën e ngre dhe e përplas era. Të kërkoj pa besim, pa dyshuar. Pra nëse ti dyshon, thuaj, unë e mbërthej në kryq këtë dyshim, dhe sot kam besimin të plotë e Perëndia, që Perëndia do të më japi gjithçka që mua më shërben, gjithçka që mua më ndërton. Mbërthej çdo mosbesim në kryq,
dhe do të marr lirinë e plot nga Perëndia, nga Froni, nga aty ku është ringjallja. Prandaj, në qofë se ndo njeri, thot Zoti, i mungon, nëse Mirelës, Manushaqes dhe të gjithve, apo Lolës, i mungon urtia, le të kërkoj nga Perëndia që u jep të gjithve pa kursim, ja u jep me bollëk. Prandaj Zoti të jep urtësi me bollëk, në qofë se ti ja kërkon me lutje. Mos rri në gjykimin tënd, po kërko urtësi nga Perëndia, sepse urtësia është dituri. Urtësia nuk është që ti mund ta mendosh veten je me ulët. Jo, urtësia është dituri për të bërë gjërat. Se ti nuk është që të lejosh një njeri të shkeli me këmbë, por që të dish se si të dhe të ballafaqohesh, duhet të kesh një urtësi, një dituri, që ti përballësh gjërat me dashuri dhe jo me rebelim. Prandaj dhe fjala thot, nëse ndonjëherë ti mungon urtia, le të kërkoj nga Perëndia. Lexoj fjalët e urta 6 deri në 11. Fjala është jetë. Nëse ne e marrim fjalën, sepse dhe ne vetë jemi krijuar dhe neve pa fjalën s'kemi jetë. Por kur ne flasim fjalën vetë, fjala na shëron. Por kur e zbatojmë, atëherë ajo shërben edhe më shumë. Atëherë fjala ka pushtet në trupin ton, në zemrën ton, në mendjen ton, në shpirtin ton. Fjalët e urta 6 deri në 11. Amen. Çdo që të keqe, ne duhet ta mbërthejmë në kryq. Atë që bëri Jezusi do ta bëjmë edhe neve. Jezusi e mbërtheu mëkatin në kryq. Dhe ne duhet ta mbërthejmë në kryq sot, sepse është e njëjta si në kohët e lashta edhe tani. Kote milingona o për tac, vërë reza konet e saj dhe bëhu i urt. Ajo nuk ka as kryetar, as mbikëqyrës, as zot, e gjen ushqimin e vet dhe mbledh zahiren e saj gjatë korjes. Po është vërtet që urtësia nuk është një shkallë e ulët, si mund mendojnë njerëzit. Urtësia është dituri. Urtësia e Perëndis është dituri, është dashuri. Që ditë i ballafaqosh gjërat me dashuri dhe jo me rebelim. Rebelimi vjen nga iliku. Dhe pak këtë se mund më bjerë bateria. Okay. Deri kur o përtac do të rrish duke fjetur?
kur do të shkundesh nga gjumi yt, kjo nuk tregon vetëm se ti duhet edhe të punosh, por nëse ti, ne bëhemi përtac edhe në të lexuar, ne bëhemi përtac edhe në të lutur. Prandaj fjala thot deri kur o përtac do të rrish duke fjetur, duke fjetur pa lexuar, pa u lutur, të flesh pak, të dremitësh pak, të rrish me duar në ije për të çlodhur. Kështu varfëria jote do të vijë si një vjedhës dhe skamja jote si një njeri i armatosur. Pra nëse nuk punojmë, nuk kemi. Atëherë do të armatoset varfëria. Nëse ne nuk lexojmë, nuk kemi pasuri shpirtërore. Nëse ne nuk lutemi, nuk rritemi në frymë. Pra, Milingonin e tregon, do me thënë, si një shëmbulltyr që ne duhet të jemi punëtor edhe në të lexuar, edhe në të lutur. Jo vetëm në të punuar, por edhe në të lutur, edhe në të kërkuar gjërat Zotit. Fjalët e Urta 12:15. Rruga e budallajt është e drejt para syve të ti, por ai që dëgjon këshillat është i urt. Ai që dëgjon këshillat është i urt, ai që dëgjon këshilla e rrit diturin, nuk qëndron aty dhe nuk shton asgjë, por e rrit diturin, i urt i rrit diturin. Le të lexojmë nga Galatasve 5. Prandaj mos u bëni përtac në të lexuar, mos u bëni përtac në të lutur, sepse nëse bëhemi një ditë të bëhemi përtac, mos të lutemi dhe mos të lexojmë, dita do na shkojë jo mirë. Nëse neve vërtet lutemi dhe lexojmë, jemi një me Perëndin, atëherë gjërat e tjera, prandaj Zoti thotë kërkoni mbretërinë dhe të tjera do t'u shtohen. Nëse ne kërkojmë mbretërinë, të gjitha do na shtohen. Gjërat e tjera na shkojnë shumë mirë nëse ne kërkojmë mbretërinë të parë, por ne kërkojmë t'i bëjmë gjërat vetë, gjithmonë kërkojmë t'i bëjmë gjërat vetë. Dhe dështojmë pastaj. Galatasve 4 deri në 7. Kërkoni mbretërinë, qysh në mëngjes dhe të gjitha gjërat do na shtohen. 4:7. Por kur erdhi plotësimi i kohës, Perëndia dërgoi birin e tij të lindur prej gruaje të vënë nën ligj, që të shpengonte ata që ishin nën ligj, që ne të fitojmë birërin. Dhe duke qënë se jemi bi, Perëndia dërgoj frymën e birit të ti në zemrat tuaja thërret Abba o Atë. Prandaj, ti nuk je sklav, por birë. Dhe në qoftë se je birë, ti je dhe trashgjimtari Perëndis për mes Krishtit. Prandaj, Zoti, më thot mua, ti Lola nuk je sklav, por je bir. Dhe trashëgimtare e Perëndis përmes Krishtit. Dhe thot ty Mirela, ty Ismete, mos mendo ty Manushaqe. Mos mendo se je sklave, por je bir dhe trashëgimtar. Je bër trashëgimtar i Perëndis përmes Krishtit.
Prandaj, i ligu na kërkon të na mbaj sklav, kërkon të na mbaj sklav të mëkatit. Por kjo gjë nuk duhet të ekzistojë tek ne që kemi i Krishtin, sepse vet fjala thot, ti nuk je sklav, por je bir dhe trashëgimtar. Prandaj pranoje këtë. Shpallë me gojën tënde që unë jam, nuk jam sklav dhe jam bir dhe trashëgimtar. Përshëndetje Ervis, të gjithëve kushdo që lexon fjalën e Zotit. Kushdo që lexon, prandaj ti thot, nuk je më sklav, por bir dhe në qoftë se je bir, je dhe trashëgimtar i Perëndis përmes Krishtit. Kjo ka ndodhur vetëm përmes Krishtit që ti që ka qenë që është si urë lidhse që të ka lidhur me Perëndin dhe të ka bërë bir dhe trashëgimtar. Më ka bërë bir dhe trashëgimtar. Që të trashëgoj dashurinë, të trashëgoj paqen, të trashëgoj gëzimin, të trashëgoj pasurinë, të trashëgoj të gjitha frytet e frymës që vijnë prej Zotit. I mbërthej të gjitha ato shqetësime që më shqetësojnë, të gjitha i mbërthej në kryq dhe kërkoj të drejtën sot, të drejtën time që Krishti më ka dhënë nga Afroni dhe unë marr të gjitha frytet e frymës, sepse jam bir dhe trashëgimtar përmes Krishtit. Nuk jam më sklav. Nëse ne nuk e hapim gojën dhe ta shpallim këtë gjë, ne nuk ja japim këtë të drejtë vetes tonë. Sepse ne jemi bir dhe trashëgimtar. Jemi bir dhe trashëgimtar. Po, Krishti na bleu, na ka bler shtrenjt. Na ka bler shtrenjt, na ka bler me gjakun e ti. Një shtëpi e bler nga dikush tjetër, nuk është më e ati që ishte, por është e ati që e ka bler. Dhe ne jemi bler, jemi hequr nga pushteti i rrësirës, jemi hequr nga pushteti i djallit dhe jemi bler shtrejt me gjakun e Krishtit. Prandaj ka ardhur koha që ne të gëzojmë. Të gëzojmë sot që të jemi bërë bir dhe trashëgimtar dhe nuk jemi më sklav, sepse Krishti ka pjesë tek ne. Prandaj nëse ne nuk e shpallim dhe nuk ja kthejmë fjalën djallit që unë nuk jam më një sklav i mëkatit, por jam një bir i Perëndis dhe do të trashëgoj të gjitha burimet që vinë nga Afroni. Të gjitha burimet që vinë nga Afroni. Të gjitha burimet që vinë nga Afroni, unë do t'i shijoj. Unë do t'i gëzoj, sepse Krishti rron. Sepse Krishti është i vetmi Zot i gjallë. Që më thot dhe më mëson mua sot, mbërthesh do të keqe në kryq. Mbërthesh do të keqe në kryq. Dhe thirr nga Afroni shërimin, gëzimin, paqen, dashurin, vetkontrollin, të gjithë mbretërin, sepse lumturi, gëzim nuk është të ngranët e të pirës apo gjërat e kësaj bote, por gëzim, drejtësi, paqe dhe gëzim në shpirtin e shenjtë.
ngushëlluesin Jezusin a i dha ne, ti ish ne duhet ta thërrasim sot. Duhet i themi Jezus, eja, eja dhe më ngush, eja dhe më jep trashëgimin tënd, trashëgimin tënde. Eja dhe bëje të gjallë Krishtin sot, brënda vetës tënde. Fryma e shenjt do dhe të do që të vi të manifestoj të kun, tek Ismetja, tek Eltoni, tek Mirela, tek Lumturia. Zoti do që të vi, fryma e shenjt, do që të vi dhe të manifestojt tek gjithë se cili prej ne. Por ne duhet ta kërkojmë, duhet ta shpallim. Ti kërkojmë këto të drejta që Perëndia na i ka dhënë. Të mos qëndrojmë në vjetërsirën e kaluar, por të qëndrojmë të gjallë në shpirtin e shenjtë. Ju lash një ngushëllues, tha Zoti. Ju lash një ngushëllues. Frymën e shenjtë. Dhe ajo është e gatshme, është gati, thot fryma. Mishi është i dobët, por fryma është gjithmonë gati. Thjesht kërkoje. Thjesht kërkoje që të vi. Është e drejta jonë që ne të kërkojmë frymën e shenjtë. Prandaj Zoti është dashuri dhe ai kërkon që të na mbushim me dashurinë e tij. Por ne duhet të mbërthejmë çdo mëkat dhe çdo padrejtësi që është në tek ne. Prandaj unë i uroj gjithë secilit sot që të kaloni një ditë sa më të mirë, sa më të bekuar, sa më të mbushur me Krishtin. Dhe mbërtheni çdo mëkat në krysh, atje ku Krishti i kryqëzoi. Dhe kërkoni ngafroni. Ngafroni të jeni të lirë. Të jeni të lirë, të jemi të lirë, por ngafroni. Se në Krishtin është liria. Robëria është në mëkatin, por liria është në Krishtin. Ju bekoj të gjithve dhe ju uroj një ditë sa më të bukur sot. Krishti shndrit të gjithë se cili prej jush, ju dua me dashurinë e Krishtit, ju bekoj një ditë mbarë të gjithve.